Ditën që Spak njoftoi se kishte sekuestruar inceneratorin e Tiranës, Monika Kryemadhi shpreu lumturinë që po luftohet korrupsioni shtetëror, duke thënë: "Jepi Spak, edhe pak të duhet të arrish tek peshqit e mëdhenj, Rama, Agaçi, Veliaj." Pra, Monika, zonja e zeze e perandorit të korrupsionit Ilir Meta, zbuloi peshqit e mëdhenj dhe kërkon dëshkimin e tyre, duke bërë moral ndershmërie para shqiptarëve nga luksi i vilës Park me sipërfaqe 3000 metër katror e vlerë disa miliona euro në Lalz. Që Rama, Agaçi e Veliaj janë peshqit e mëdhenj të korrupsionit, kjo dihet tashmë nuk ka nevojë për koment, sepse çdo ditë ua kemi denoncuar aferat. Madje edhe kur Monika me Ilirin hanin në një çanak me ta, të cilët po i vërteton edhe drejtësia, po me njësinë mace të Monikës, rezulton që Ilir Meta është cironk në krahasim me treshen Rama, Agaçi, Veliaj, kur dihet që është balena e korrupsionit. Vjedhjeve dhe autor eliminimi është duke biznesmenësh dhe politikanësh. Për shembull, afro 700 milionë euro është afera Çesdia, të cilën e sajoi, urdhëroi dhe realizoi Ilir Meta me miratim të Sali Berishës, duke futur në pjesë dhe shkëlzenin. Madje skenoi vdekjen me atak kardiak të dy dëshmitarve, ambasadorit Qazim Tepshi e drejtorit juridik të Ministrisë së Ekonomisë, Zamir Stefani. Këtë aferë nuk mund ta bëjnë dot cironkat, por balenat e pushtetit, të korrupsionit e krimit dhe si i tillë, për Çesdia, Ilir Meta u thirr në Spak si bosi në hetim para 6 muajve. Monika Kryemadhit i dolën dokumente bankare si ortake me oligarkët rusë të Putin në sektorin e naftës dhe përfituese milionash, gjë të cilën nuk mund ta bëjnë dot cironkat e korrupsionit, si Alqi Blaku e Dashamir Xhika i rrugëve, që çdo natë i dërgonin Monikës tasat me para në Lalz, por e bëjnë vetëm balenat si ajo e Iliri, që kanë pasur pushtet dhe vazhdojnë ndajnë pushtet në Rrogoz me Edi Ramën e strukturat kriminale aktive. Nëse nuk do ta dinim se çfarë zullumesh korrupsioni e patërdi e vjedhjesh kanë bërë Ilir Meta e Monika Kryemadhi, atëherë do besonin vërtet se janë cironka korrupsioni. Gjithsesi, Spak duhet ta zbatoj thirrjen e Monikës për të ngjitur tek peshqit e mëdhenj, një prej të cilave është Ilir Meta, i 1001 aferave e krimeve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.